Mirë se ju gjetëm gjithve dhe në emër tuaj dua t'i uroj mirëseardhjen në radhë parë Kryeministrit Rama. Dhe shumë faleminderit për gjithë kujdesin që ai ka treguar për të shkuar deri në fund të këtij angazhimi që prej shumë vitesh. Do të quaja 5 janë pak, por janë pothuajse 30 vite prej ditës parë kur është folur për këtë ujësjellës. Sigurisht edhe ministres Balluku, por sot kemi këtu dy miq të veçantë, ambasadoren e Republikës Federale të Gjermanisë, zonën Shqyt, e cila shumë faleminderit, e cila është për herë të parë këtu në zonën tonë, por ju ja uruat mirëseardhjen më bukur se çdo herë tjetër, dhe sigurisht ambasadorin e delegacionit Komisionit Evropian Tiranë, zonjë Soreka, dhe po ashtu drejtorin për Europën Juglindore të KFV-s, e cila është banka në bashkëpunim me Qeverinë Shqiptare, në bashkëpunim me IPën, instrumentin e para aderimit në Bashkimin Evropian. Janë 3 strukturat të cilat kanë financuar këtë projekt. Dashur banorët Rrajcës, janë më shumë se 5 milion euro që investohen në ujësillësin e kësaj zone, janë më shumë se 7.000 banorë të cilët do të përfitojnë më në fund ujin e pishëm kaq shumë të kërkuar prej kaq shumë vitesh, dhe ky është një projekt që nuk është vetëm në qarkun tonë të Elbasanit dhe jo vetëm në Rrajcë, por është një projekt që zhvillohet njëkohësisht edhe në bashkinë e Pogadecit dhe atë të Korçës. Është një prej projekteve që qeveria shqiptare ka zhvilluar me KFV-n prej shumë vitesh dhe bën pjesë në bilancin e projekteve që kanë të bëjnë për ujin e pishëm. Dua ta them e dua ta falenderoj qeverinë gjermane. KFV-ja është institucioni financiar që është në vendin e parë për sa i përket financimit të projekteve për ujin e pishëm në Shqipëri në këto 28 viteve të fundit, dhe shumë faleminderit qeverisë gjermane për kujdesin e treguar për sa i përket këtij projekti. E dyta që doja thoja si kryetari i grupit miqësisë Shqipëri-Gjermani në Kuvendin e Shqipërisë, sigurisht jam shumë krenar që KFV-ja bashkëpunim me Qeverinë Shqiptare dhe me IPën kanë përzgjedhur bashkinë e Prrenjasit për të investuar. Doja t'ju thoja 2 shifra shumë domethënëse. Janë 11 miliard lekë të investuara nga qeveria Rama vetëm në bashkinë Prrenjas në 4 vitet e fundit. E ky është treguesi më i qartë që ne kur nuk kemi bërë diferencime mes bashkive të cilat drejtohen nga kryetar bashkie socialist apo nga bashkitë që drejtohen nga kryetar bashkie të cilat vinë nga forca tjera politike. Dhe duhet të them që bashkia Prrenjës me këtë investim është bashkia e parë në qarkun Elbasan për numrin e banorëve me nivelin e investimeve. Nuk duhet të zgjatem më shumë projekte që kemi bërë, por duhet i them Rrajcës që vetëm këtë vit përveç ujit pishëm është edhe investimi për shkollën e mesme, ta gëzoj populli Rrajcës investimin, dhe e fundit, por më e rëndësishme, është që Rrajca bën pjesë në programin e 100 fshatrave, me të mbaruar investimi për ujin e pishëm. Sigurisht hapi radhës do të jetë edhe çështja e shumë pritur nga zona e rrugës kryesore që lidh qendrën e Rrajcës me Rrajcë Skënderbe dhe me Bardhajn. Edhe njerë, shumë faleminderit që jeni gjithë sot këtu. Doja që t'i jepja fjalën përfaqësuesit të KFV-s, e cilët janë edhe donatori kryesor i këtij projekti.
dear Prime Minister, Excellencies, Ministers, my ambassador, dear citizens of Rrajcë, it's a great pleasure for me to be here today at this beautiful weather for the opening ceremony of our Rural Water Program 3. Nderuar zotë Kryeministri, nderuar ambasadorët, nderuar zotë ambasadori i Bashkimit Evropian, të nderuar të banorët të Rrajcës, është vërtet kënaqësi për mua që jam këtu në Rrajcë për prezantimin e projektit tonë të ri për ujin e pishëm. Actually, I stood here together with my good friend from ADF, the new director, because we are implementing this program together. Atëherë së bashku me drejtorin e ri të Fondit Shqiptar të Zhvillimit, jemi së bashku këtu për të implementuar të projekt të ri. For the German government and KfW, it was always instrumental to bring water not only to the cities of Albania but also to the villages. Dhe objektivi KFV-s është sjellje ujin e pishëm jo vetëm në qytetet e Shqipërisë, por edhe në fshatrat e Shqipërisë. And we are convinced that this project will improve the water supply for many citizens up to 80,000 in Albania. Dhe mendojmë që ky projekt do të sjellë furnizim ujit të pishëm të shumë qytetarëve të Shqipërisë deri në 80.000 banorë. So we didn't reach the 100 villages, it will be only 80 villages, but it's a good start. Nuk jemi arritur dot të 100 fshatra, por jemi te 80 fshatra, po është një fillim i parë. So let me thank the government of Albania for its excellent cooperation, also the ADF, and also the contractors that will do their best to fulfill their contractual obligations swiftly and to the benefit of you all. Dhe uroj Qeverinë e Shqipërisë, Fondit Shqiptar të Zhvillimit, kontraktorët tonë, se cilët bëjnë një punë të shkëlqyer dhe shumë të shpejtë për përmbushjen e objektiveve tona. Very shortly, hopefully in April, we will also meet again to sign a new contract for Himare for the south of Albania, which will address the water, wastewater issue and tourism there. Së shpejti do të firmosim një marrëveshje të re me Bashkimin e Himarës, e cila do merret me menaxhimin e ujrave të ndotura dhe turizmin për të zonë të rëndësishme të Bregdetit shqiptar. And we are also preparing together with our friends from the European Union a big water and wastewater program for all over Albania that will most probably start next year. So KfW is committed as ever to the water and wastewater sector in Albania. Së bashku me miqtë tanë të Bashkimit Evropian do firmosim së shpejti presion vitin e ardhshëm marrëveshje shumë të rëndësishme për menaxhimin e ujrave të ndotura dhe ujrave të pishëm për Shqipërinë, për të treguar pikërisht angazhimin që ka KFV në këtë fushë. So thank you very much for your attention and enjoy this beautiful day. Faleminderit për vëmendjen tuaj dhe shijoni të ditë të bukur. My time? Your time. Okay. Sitting. Very good. So, Përshëndetje, dear Prime Minister, Minister Baluku, Secretary General Bala, dear Ambassador, representative of KfW. A few days ago, on 22nd of March, we celebrated World Water Day with slogan Water for All. I nderuar zoti Kryeministër, i nderuar ministre, i nderuar sekretari i përgjithshëm, i nderuar ambasadorë dhe përfaqësues të KFW-s, përpara disa ditësh, në fakt në datën 22 mars, ne festuam ditën botërore të ujit me sloganin Ujë për të gjithë. This slogan has a special meaning today here with you. Dhe ky slogan me ju sot dhe për ju sot ka një kuptim vërtet të veçantë. And the Rural Water Supply Program that we are launching here today is specifically about bringing drinking water to all citizens in Albania. Dhe në fakt, programi i zonës rurale për furnizimin me ujë, të cilin ne po e lançojmë këtu sot, në mënyrë specifike sjell ujin e pishëm tek të gjithë qytetarët e Shqipërisë. Today's event is not just another project opening. It is a very successful example of European partnership between a member states, Germany, the European Union, and a candidate country, Albania. Dhe në fakt aktiviteti i sotëm nuk është thjesht rastësi apo një gjë jo e veçantë, përkundrazi është shumë e veçantë, pasi nuk është thjesht hapja e një projekti. Kjo sot na tregon një shembull shumë të mirë të partneritetit evropian ndërmjet një shteti antar të BE-s, në këtë rast Gjermaninë, Bashkimin Evropian dhe një vendi kandidat si Shqipëria. It's an example of institutions joining forces to address one of the most basic and fundamental needs of any human being, access to reliable
and safe drinking water. Është po ashtu edhe një shembull i shkëlqyer kur institucionet bëhen bashk për të arritur, për të përmbushur një nga nevojat më themelore dhe më bazë të njeriut, që është aksesi apo qasja në ujë të pishëm të sigurt. In the last decade, Germany and the EU have implemented together 3 large water programs in Albania, gathering more than 100 million euro of investment. Në dekadën e fundit, BE-ja dhe Gjermania kanë zbatuar së bashku 3 programe të mëdha për ujin në Shqipëri, duke bërë bashkë dhe duke mbledhur më shumë se 100 milion euro investime. From tomorrow, with the additional support of Switzerland, we will work together on the largest water program in Albanian history for the benefit of more than 11 municipalities. Dhe që nga dita e nesërme, me mbështetjen po ashtu edhe të Zvicrës, ne do të punojmë së bashku për programin më të madh të ujit në historinë e Shqipërisë për të mirën e më shumë se 11 bashkive. This is, in our view, the way the European Union should work, making a positive impact on the well-being of Albanian citizens, but also supporting Albania in the reform which is necessary for EU integration. Për mendimin ton, kështu është pikrisht edhe mënyra më e mirë se si duhet të punojë BE-ja dhe edhe shembulli më i mirë, pra që të ketë një ndikim pozitiv në mirëqenien e qytetarëve shqiptar dhe mbështetja e Shqipërisë në reformat të cilat janë të nevojshme për integrimin në BE. And this is also a great example how the EU support reach beyond cities to target the rural part of Albania. Dhe në fakt kjo është edhe mënyra se si është pra një shembull i shkëlqyer se si mbështetja e Bashkimit Evropian shkon përtej qyteteve, duke vënë në shënjestër edhe zonat rurale të Shqipërisë. Good water service bring health, social benefit to rural population. It support economic growth in rural villages, making them more attractive to tourism or facilitating new investment. Në fakt, shërbime të mira të ujit sjellin përfitime si në shëndet, ashtu edhe në shoqëri për zonat rurale dhe për popullsitë rurale, pasi ato mbështesin rritjen ekonomike në fshatra, duke ruajtur aktivitete shumë të rëndësishme për këto zona, por edhe duke i bërë ato më tërheqëse si për turistët apo për investime të tjera në të ardhmen. But let me say that this also help the younger generation to stay in the country where they belong by ensuring more attractive life for them and jobs. Dhe më lejoni të them që po ashtu kjo sjell edhe që të rinjt ose çon në faktin që të rinjt të duan të qëndrojnë në zonat e tyre, në vendin e tyre, duke siguruar pra që brezat e rinj të kenë jetë më të mira, më tërheqëse dhe mundësi në zonat nga ata vinë. The final objective is also to create a better condition to promote your culture, tradition and natural beauty as the nearby Jablanica National Park. Po ashtu edhe synimi tjetër është që këto investime të sjellin edhe kushte më të mira të cilat promovojnë kulturën, traditat tuaja, si edhe bukurinë e mahnitshme natyrore, si për shembull parkun e Jablanicës. This is just the beginning. Now it's a question of implementation, of course, and here this is a whole society task. Therefore, the municipalities, the utilities, they need to improve the management. The national institution need to support these utilities, and all residents needs to contribute to the implementation. Natyrisht që ky është vetëm fillimi, pasi në pas me pjesën e zbatimit duhet të kontribuojnë të gjithë, pra gjithë shoqëria, shoqëria civile, vetë banorët, institucionet, shoqëria e sjelljes kanalizimeve, pra të gjithë duhet të marrin pjesë në punën e mëpasshme. So with the participation of all, this important investment will not only serve you today, but all generation to come in this big area of 11 municipalities. Kështu që me këtë investim dhe me këtë gjë kaq të madhe që po bëhet, jo vetëm që do t'ju shërbehet juve pra si banor të zonave, por është një gjë ende dhe më e madhe sepse do të jetë edhe për brezat e ardhshëm, për të 11 bashkitë për të cilat bëhet fjalë. So let's get started. Thank you for your attention and shumë faleminderit. Kështu që le të fillojmë punën. Faleminderit për vëmendjen, shumë faleminderit. Honorable Prime Minister, Minister Baluku, Mr. Bala,
Ambassador Soreka, Mr. Miltner, dear ladies and gentlemen, I'm very happy to participate in today's groundbreaking ceremony here in Rrajcë. Nderuar zotë Kryeministër, nderuar zotë Ministre, nderuar zotë Balla, të nderuar pjesëmarrës, jam vërtet të lumtur që jam këtu mes jush në këtë ceremoni inaugurimi. Here, in about 1 year from today, a new water infrastructure will be built, targeting 15 villages. Around 7,000 inhabitants in the Prrenjas municipality will then have access to safe drinking water at socially acceptable tariffs. Këtu, pas një viti nga dita e sotme, do të krijohet një infrastrukturë e re ujore, e cila do të targetojë 15 fshatrat. Rreth 7.000 banorë të zonës së Bashkisë së Prrenjasit do të kenë akses në ujë të pishëm në tarifa të pranueshme sociale. This means that living conditions will considerably improve. Furthermore, tourism in this area, which holds the treasures of glacial lakes and forests declared UNESCO natural habitats, will benefit from the improved infrastructure. Last but not least, these investments are in line with the EU Water Directive, meaning that this project will bring Albania one step closer to reaching EU standards. Kjo do thotë që të gjithë ju do keni kushte më të mira jetese. Gjithashtu dhe turizmi në këtë zonë do ketë përfitimet e tij. Sidomos duke pasur parasysh liçenet akullnejor dhe pyjet të cilat janë habitatet natyrore të UNESCO-s. Duhet të gjithë do përfitojnë nga kjo infrastrukturë e përmirësuar. Së fundi, po jo fundit, këto investime janë në linjë me të gjithë direktivën e Bashkimit Evropian të ujit, që do thotë që ky projekt do sjellë Shqipërinë një hap më afër Bashkimit Evropian. Sorry. Around 39 million euros have been invested in total in this project, as large parts will be built underground in the form of water and sewage pipes. The investment may not be visible at first sight, but I'm sure that this project will become a success. Atëherë, meqenëse pjesë e madhe Meqenëse një pjesë e madhe e investimit ka të bëjë me infrastruktura nën-toksore, një pjesë e saj nuk do duket, por jam shumë i sigurt që ky projekt do të jetë një sukses e vërtet investimi në Shqipëri. Germany has been the largest bilateral donor since 1988, providing around 350 million euros for investments in the water sector alone. To date, we have been able to improve the lives of more than 1 million Albanians by improving the water and sanitation infrastructure. Gjermania është që nga viti 1998 është donatori dypalësh më i madh i Shqipërisë, duke ofruar rreth 340 milion euro investime vetëm në sektorin e ujrave. Dhe këto investime ka përfituar rreth 1 milion banor, të cilët ka përfituar jo vetëm në menaxhimin e ujrave të pishëm, por edhe në ujrat e zeza. I'm happy to assure you that Germany will continue to support Albania also in the future. Together with the EU, Switzerland, and the Western Balkan Investment Fund, we will be contributing to the new water sector program, which will have a total volume of around 130 million euros. Qeveria gjermane do vazhdojë investimet e saj në Shqipëri, angazhimet e saj në Shqipëri së bashku me Bashkimin Evropian, Fondin Ballkan Perëndimor për investime, të cilat do kontribuojnë në një sektor të ri menaxhimit të ujrave me total investime rreth 130 milion euro në vitet e ardhshme. However, investments only bear fruit if they are accompanied by structural reforms. This is why I want to ensure you, Mr. Prime Minister, of our full-fledged support for your water sector reform. The current measures to end informality and to improve the performance of the utilities are necessary, and I know that further reforms to the legal, institutional, and financial framework are underway. Si që qoftë, investimet kanë rezultat vetëm nëse shoqërohen me reforma strukturore. Dhe prandaj dëshiroj të siguroj zotë Kryeministër mbështetjen tonë të plotë për reformën në sektorin e ujit. Masat aktuale për të dhënë fund informalitetit, për përmirësuar performancën e ndërmarrjeve ekonomike janë më së të nevojshme dhe di që këto janë reforma të nevojshme në kuadrin institucional, financiar dhe ligjor. I'm very happy that we are also providing expertise for these reforms through our other implementing agency, the GIZ. Jam I lumtur që ne po ofrojmë mbështetjen tonë për sa i përket këtyre reformave sektoriale nëpërmjet agjencinë tonë implementuese që quhet GIZ. Let me close by encouraging the central government to maintain high the enthusiasm for reform and the municipality of Prrenjas to further improve the water utilities performance. In this positive spirit, I wish the project a successful start and a timely finalization in about a year from now.
Thank you very much for your attention. Me lejon të përfundoj, sorry, I have to translate. Okay. Exactly. Me lejon të përmbyll duke kërkuar qeverinë shqiptare për të mbajtur entuziazmin e lartë që kanë për reformat, gjithashtu në Bashkinë e Prrenjasit për të përmirësuar më tej performancën e saj në menaxhimin e ujit dhe me këtë frym pozitive uroj projektit një fillim të suksesshëm dhe përfundimin në kohë të gjithë investimet. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Shumë faleminderit ambasadore dhe miq të tjerë këtu. Faleminderit gjithëve për praninë tuaj. Jam I keqardhur për mungesën e kryetares Bashkisë, por arsyeja e mungesës është e gëzueshme. I uroj edhe 100 bebes sapo lindur të Mirandës. Edhe kam besim dhe bindje që do t'i kryejmë gjitha mundësitë Mirandës që të fokusohet më shumë te bebja mbas 30 qershorit. Jam këtu I gëzuar sot sepse siç e tha dhe Taulanti kemi ardhur në këtë zonë kohën parë dhe kemi përsëritur premtimin e përsëritur prej 30 vitesh. Të gjithë atyre që kanë ardhur këtu për të marrë vota, por ndryshe nga ata tjerët, jemi rikthyer këtu për të nisur punën. Për të nisur punën dhe më vjen shumë mirë që të gjithë banorët e mirë dhe të ndershëm të kësaj zone, njerëz punëtor, njerëz turp, njerëz që shquhen për pagesat e rregullta të energjisë elektrike. Kjo zonë është një nga zonat më të rregullta. Prrenjas, Librazh, gjithë pellgu në pagesat e energjisë elektrike. Mbas një viti, nga sot, do të kenë 24 orë ujë të pishëm, me presion dhe me të gjitha kushtet dhe standardet gjermane. Kjo nuk do të thotë që mas I viti do jemi dytët mas Gjermanisë për furnizim edhe për cilësi të shërbimit të ujësjellësit, por do të thotë që më në fund një problem kaq I madh edhe një histori kaq e lodhshme për të gjithë ju, sidomos për gratë, gjyshet, nënat, se burrat bëjnë si bëjnë dhe pa ujë, si që kanë ardhur punët, zgjidhet dhe merr drejtim. Sigurisht që në këtë kontekst unë besoj që ja vlen thuhet edhe diçka më shumë, duke rinëvizuar çka ambasadorja dhe realisht një njeri me shumë dëshirë të mirë dhe me shumë vullnet për t'u angazhuar drejt për drejt. Dhe dua ta them që sa kemi qenë së bashku me ambasadoren kantiere punësh konkrete, nuk kam qenë me të gjithë ambasadorët e mbledhur së bashku që kurse unë kam filluar të merrem me këtë punë. Është shumë e rëndësishme që jo thjesht investojmë, por të vazhdojmë, të thellojmë dhe të përmirësojmë rezultatet e reformës së ujit. Ka një përmirësim. Është e qartë që sa më mirë të jepet shërbimi, aq më e madhe është predispozita e njerëzve për të paguar rregullisht. Por nga ana tjetër, nëse nuk paguajmë, e kemi të vështirë që të përmirësojmë shërbimin. Sepse përmirësimi I shërbimit bëhet me investime dhe investimet bëhen me fonde. Dhe për më tepër, tani më ne kemi vendosur një standard që fondet shkojnë aty ku ka
konsumator që janë klient të rregullt dhe që meritojnë përmirësim më tejshëm të standardit të shërbimit. Jo aty ku njerëzit nuk duan dhe nuk pranojnë të paguajnë. Sidoqoftë, e vërteta është edhe një herë tjetër, siç u vërtetua me reformën e energjisë elektrike, që çështja e pagesës nuk është çështje të varfrish e të pasurish, por është çështje qytetarie dhe respektimit të ligjit. Sepse kjo zonë nuk është një zonë e pasur, por këtu njerëzit paguajnë. Dhe fakti që paguesit më të rregullt të energjisë elektrike dhe në kohën kur gjysma e popullit nuk paguante ishin pensionistët dhe personat me aftësi të kufizuar, që janë pjesa më vulnerabël e shoqërisë nga pikpamja e të ardhurave, tregon qartësisht se kjo është një çështje qytetarie, është një çështje respekti ndaj ligjit, është një çështje vetdije se nuk mund të jetojmë më mirë duke ja hedhur njëri tjetrit edhe duke vjedhur njëri tjetrin. Por përkundrazi, duke bërë secili detyrën e vet dhe duke kontribuar secili sipas asaj që i takon. Kemi ecur mirë me parametrat e vendosur të kësaj reforme, gjë që na jep mundësinë që të fitojmë më shumë besueshmëri nga donatorët dhe kjo besueshmëri të na vlej kur kërkojmë më shumë mbështetje. Dhe nuk është e rastit që KFV-ja, qeveria gjermane përmes KFV-s, e mbështet këtë reformë jo thjesht me fjalët e ambasadorës, por me fonde, me projekte, me angazhime konkrete për të vazhduar më tutje. Ne kemi vendosur Rrajcën në 80, në 100 fshatrat, se mu fiksuat 80 nga fshatrat që ku do të investohet për ujësjellsin. Dhe investimi për ujin nuk është i vetmi. Do të investojmë për shkollën, do të investojmë për rrugën, dhe do të nxisim investime në agroturizëm, ku këtu ka një potencial jashtëzakonisht të madh. Është rasti ta përsëris, cili do që ka një shtëpi ku mund të ofrojë mikpritje për tjerët me fermën e tij të vogël dhe që nuk i ka mundësi të përfshihet në rrugët e mëdha të prodhimit dhe të eksportit prodhimit bujqësor, duhet të shofi agroturizmin si rrugdaljen nga varfëria. Agroturizmi do të thotë investosh në shtëpinë tënde, të rrisësh dhe të krijosh dhe të rrisësh kapacitete mikpritje për të pritur njerëz që vinë, që të kalojnë një natë, që të kalojnë 2 net, që të konsumojnë produktet e tua, që të shohin rreth rrotull zonat tërheqëse të trashëgimisë kulturore, të bukurive natyrore, të trashëgimisë historike, dhe kështu nuk shkon ti me çantë në krah me 20 kg domate apo 15 kg qep që të shesësh prodhimin në rrugë, po vjen tek ty paraja nëpërmjet atij turistit, vizitorit, qoftë nga brenda, qoftë nga jashtë, qoftë nga Tirana apo nga Durrësi apo nga qytetet e tjera për të kaluar fundjavën, qoftë edhe turist huaj. Ky është modeli i 100 fshatrave që bazohet shumë tek nxitja e agroturizmit dhe ne kemi fonde në dispozicion për të punë. Jo kredi, por fonde dhurat për të kontribuar për ndërtimin e një bujtine apo të një agroturizmi më të madh. Është mundësia dhe për ata që janë në emigracion, të cilët kanë kohë që kursejnë, të cilët punojnë çdo ditë, dhe të cilët duke investuar tek shtëpia
tek prona në fshat për të ndërtuar një bujtin apo një agroturizëm më të madh se sa thjesht një bujtin, mund të fitojnë në vit shumë më tepër se çfitojnë nga rroga e tyre në emigracion. Dhe pa që nevoja që të kthehen më njëherë, por duke u bashkuar me pjesën e familjes që kanë këtu, apo me komshiun, apo me miq që kanë këtu. Dhe e fundit që dua të them është që këto fonde për agroturizmin do të vinë duke u shtuar. Janë fondet vëna në dispozicion nga qeveria shqiptare, një pjesë, nëpërmjet Agjencisë për Zhvillim Bujqësor dhe Rural, janë fonde të vëna në dispozicion nga Komisioni Evropian, nga Bashkimi Evropian, nëpërmjet programit të mbështetjes së bujqësisë dhe zhvillimit rural, pjesë e cilit ne tani më jemi bërë, pasi kemi marrë certifikimin nëpërmjet Agjencisë së Zhvillimit Bujqësor dhe Rural, dhe thjesht duhen aplikime të besueshme dhe projekte bindëse për të marrë paratë. Edhe jero përsëris, nuk janë kredi, nuk janë borxhe, janë para që merren për të realizuar projekte në fshat, projekte bujtinash, projekte agroturizmi. Shumë faleminderit për mikpritjen tuaj. Dua të falenderoj edhe një herë miqtë që na shoqërojnë, përfaqësuesin e lartë të Bankës Gjermane për Zhvillim, ambasadorin e Bashkimit Evropian, ambasadoren gjermane dhe edhe kompaninë që do të kryej këtu punimet, që ka një eksperiencë shumë pozitive punësh me KV-n dhe në sistemin e ujësjellsave, dhe jam i bindur që edhe afati do të respektohet, dhe sot një vit ne do të jemi këtu me kryetarin apo kryetaren, se nuk e dia do jetë kryetar apo kryetare të ri apo të re të Bashkisë Prrenjasit, për të inauguruar apo për t'ju uruar çdo të mirë me rastin e hapjes së rrubinetave që do të sjellin 24 orë ujë në të gjitha shtëpitë tuaja dhe në shtëpitë e të gjithë banorëve të kësaj zone. Shumë faleminderit. Faleminderit gjithëve.